Ky emision u mundësua nga Promarket Albania. Përshëndetje Blerim. Përshëndetje. Blerim, kemi pasur para teje në pranga dhe në pyetje Aristelën. Dhe Aristela ka hedhë akuzat fort ndaj teje. Ja keni shtrengu prangat shumë apo po? Jo, e kemi lënë clear. Kuptimin okay. Prangat e lira, jo të lira Aristela. Më pas ajo është liru totalisht. Aristela është shpreh, po citoj Aristelën, i kam dhënë vëmendje më shumë se ç'meriton. E kam ftuar në takim edhe pse nuk e meritonte. Është i mirë si kallop, por është hipokrit mashtrues. Edhe do të dali mirë në publik. Gjithashtu, ajo ka thënë që ti do të jej preferuar i vjerrave dhe për këtë lufton. Prandaj ka zgjedhur edhe për takim nga që jej preferuar i mamit saj. Tjetër gjë ka thënë apo jo? Ka thënë të gjëra tjera. Ka thënë edhe që ai mesmeje dhe princit qodhi princin. Pra do të thotë që Blerimi është futur në përputhjen për gjetur shok. Me thonë drejtën Aristela në shumë emisione tjera ka thënë që Blerimi ka ardhur për show ose shok. Edhe shok më duhet. Edhe show edhe shok ka thënë. Të dyja dhe me thonë. Se fund mi ka thënë ka ardhur për shok. Po. Imagino të shkosh në një emision dashurie edhe ti thuash tjetëri që ti ke ardhur për shok. Dhe me thonë është një skandal i madh. Aristela është një femër e cila nuk ja varte asë një qonë. Edhe asë një gocë. Edhe Aristela është ajo femër që në fillim kur u fut në emision mua më shkrunte që më shkrunte në Snapchat që mos të ngjilte shkrimi që të shije që të zhdukeshin mesazhet edhe më thoshte Blerim nuk zgjedha dot sepse e kam frikë Antonelën. Ajo po të zgjedh ty, prandaj e zgjedha princin nga halli, gjëra të tilla. Edhe un normal mendoja që vërtet është kështu. Ndërkohë kjo ka qenë e vërtet, po mendoja që ajo i pëlqej unë, domethënë asaj. Tashi nuk e di i pëlqej apo jo. Pastaj un i kam pas thënë se ajo këtu e ka inatin. Pastaj un i kam pas thënë princit që unë kam marrë vesh se prindrit e Aristelës e kanë thënë që ti shko në një emision tillë, po nuk guxon dalësh çift me një djalë. Dhe me thonë do futesh edhe do dalësh single. Pra ndaj unë mendoja që ajo e përdor princin, edhe në fund i thash që ti e ajo mashtrusja, është në kraun tjetër, jo ky shoku im që unë i thoja këti mashtrus, edhe princit i kam thënë mashtrus. Po kam gabuar, momenti që e kam marrë vesh këtë gjë, unë i kam thënë asaj dhe i kam thënë princit që kjo po tallet me ty. Edhe vërtet ashtu doli, sepse në fund u pa gjithçka, po e di ça, mos fola shumë unë për këtë. Për Aristelën. Jo, thjesht që të kuptohet më qartë. E di pse, sepse unë mendoj që kjo nuk meriton shumë të flas për këtë.